jemi rikthyer pas e keni ndjekur edhe BCTV-n, pas e keni ndjekur recetën e parë, të cilën ne kemi vendosur tashmë në furrë. Zonja Vjollca e ka vënë për të pjekur, kam përshtypjen që nuk do arrim dot ta shohim. Ka problem, ne do bëjmë vetëm një proces mbas një sa minutave, 10-15 minuta. Okay. Me që nuk ka shumë, do të hedhim pak salë sipër, do ta nxjerrim dhe në fund s'na mbetet gjë tjetër, vetëm ta kur ta servirim. Përsërin çik kos ose salc duke hedhur njëra pas tjetrës që të ketë një kolor të bukur për servirje. Ose mund ta lini dhe ashtu dhe vendosni në tavolinë një tas me kos me një lukë të vogël dhe një tas me salc me një lukë të vogël dhe ju e ja hidhni sipas shijes tuaj. Super. Madje unë do preferoja këtë sapo the. Edhe unë. Gjithsecili sipas shijes së vet, që mos të imponohemi me anë të shijeve, ndërkohë zonja Vjollca ka zgjedhur një tjetër recetë tani. Po. Një recetë me fruta dhe me verë, për një mbas dite, po dhe në darkë, ju, si t'ju pëlqej ju, ja gjeni vendin vetë ju, kur ja u kërkon oreksi apo mideja. Mideja. Zakonisht, sangria është një recetë tradicionale spanjolle. Po. Dhe duhet keni një verë të kuqe, bëhet dhe me verë të bardhë, por në rastin konkret ne... Me vërtet bëhet me verë të bardhë? S'ka parë kur me verë të bardhë? Unë kam parë. Okay. Por vera duhet t'jetë një cilësie të mirë. E pa tani. Kështu që këtu kam 750 ml verë, një shishe verë. Një verë e kuqe, një cilësie të mirë, mos e harroni të fakt. Tani. Po. Ah, çfarë aroma. Në frigorifer kam një ujë gazuar, po më vonë do ma jesh. Okej, mirë. Jo tani. Okej. Këtu kam 120 gram, 125 gram sheqer. Mund ta hidhni edhe këtu, po sekreti për të bërë një sangri më të shishme është që ne t'ja hedhim të holluar të sheqerin. Po, të shkrirë. Të shkrirë. Do të hedh këtu 5-6 karafil të sheqerit, ja? Dhe kanellën. Okej. Okay. Dhe do të hedh pak ujë aq sa të mbuloj sheqerin. Super. Që do të bëhet në trajtën e një sherbeti. Po, do shkri. Ndërku, a japim grafikën ndërku që Zonja Vjollca po bën këtë proces? Po. Ose na e bëni gatë? Okej, okay, ja doli në ekran. Shumbuku. Pra, për sangrin, Zonja Vjollca do të realizoj në studio e do duhet të përdorim 350 gram limona. Duhet 600 gram portokale, ose portokaj, ose portokuaj, se të doni ju shquaj, nëse për shaka. 400 gram pjeshka, 230 gram moll, 750 ml verë e kuqe e një cilësie shumë të mirë dhe 120 gram sheqer. Ndërkohë kam përshtypjen duhet na gjithë tjetër apo jo? Jo. Ujë gazuar. Ujë gazuar që e tha. Tani këtu e lëm çik sa të shkri sheqeri. Është një pije alkolike, pa. Jo shumë alkolike, po shumë e këndshme. Pak, për arsye se do të përdorim, si që thash, edhe pjesën e qërë sherry brand, mund të hedhësh konjak, mund të hedhësh çfarë të keni ju në shtëpi, një aromë. Raki? Ja. E hedhim këtu, hedhim lëngun e portokalli. Lëngë portokalli dhe lëngun e limonit. Lëngë portokalli, jo këshu. Nga kartonet, okay. Hidhe dhe limon. Jo, portokalli shtryllur, do në dhe të thoshtë, Zonja Vjollca. Jo nga këto lëngjet. Tani, do të presim në kubik. Varet, bëhet edhe me kubik të mdhenj, po mua e preferoj me kubik të vegjel, më mirë. Qëfar do nga unë, që të pres? Po ja, prit mollën. Mollën, si e do, në të loj kubikësh? Po, në të loj kubikësh. Të gjithë kubikët bëhen njësaj. Kubik. E pastrojnë mollën, nuk do të qërojnë mollën, apo jo? Apo do të qërojnë? Jo, nuk qërojnë, ato asnjë, asgjë nuk qërohet. Në fakt, vetëm lahen mirë të gjitha frutat me solucion për kafës, po dhe nëse s'keni, me një qikë sot buke, dhe jeni okej. Shtu pra? Ja, është shumë e thjeshtë për t'i prerë këto në kubik. Se me doli si bashës, kështu pra? Kështu pra, po thonja? Ja, shqipe njëherë. Shumë, e spjeguam në pak më parë. Jo, e kam për t'yun. Më shqip ti, se... Ja. Jo si specat. E pse? Pse jo si specat? Ta në të vandajon këto, shumë mes.
Sa të mbarojnë dy pjeshkat, ka mbaruar unë çerek molle. Albani ka bërë çerek molle, një të katërtën e mollës. E di, po që të bëjmë tani? I kemi gishtrinë të mëdhenjë, nuk kemi që bëjmë. I justifikim që ka palidhje. I ja të kësh. Pra, praktikisht në këtë proces do bëjmë, apo jo? Do presim në kubi. Ok, ndërko që realizojmë këtë proces, andjekim një klip, do shkojmë bëjmë pazarit e në Ramzin, do shohim një produkt shumë të veçantë, të cilin nuk kam hasur kurrë më përpara, mësova nga Neranzi që ekzistonte. Janë një lloj fasule sheshile, po kanë edhe një emër tjetër që do e kuptoni gjatë klipit se tani nuk po më kujtohet, me thënë të drejtën, që janë vërtet të veçanta, po kishin një përmbajtje të jashtëzakonshme dhe shumë të mira. Dhe i gjeni gjithmonë vetëm tek rrjeti i marketeve nga Neranzi. Kështu që ndjekim, shkojmë e bëjmë bashkë pazar te Neranzi. Fasulet mung janë një lloj legume e vogël ngjyrë jeshile, e cila është pjesë e familjes së bizeleve dhe thjerzave, dhe janë një burim i lartë i proteinave, fibrave, antioksidantëve dhe fitonutrientëve të tjerë. Megjithëse në pjesën më të madhe të botës ato janë më pak të popullarizuara se sa varietetet e tjera të fasuleve si qiqrat ose fasulet e zeza, fasulet mung sjellin disa përfitime të mëdha shëndetësore. Ndërsa fasulet mung mund të jenë të reja për shumicën, ato kanë qenë pjesë e dietave tradicionale Ayurveda në Indi për mijëra vjet. Fasulet mung janë konsideruar një nga ushqimet më të dashura në praktikën e lashtë indiane, që ka qenë një formë tradicionale e mjekësisë, që ka qenë një formë tradicionale e mjekësisë rreth 1500 vjet para Krishtit. Në ditët e sotme, fasulet mung kanë filluar të shfaqen në treg si shtesa për proteina, supa të konservuara dhe gatime në restorante si shoqëruese. Informacionet që duhet të dini për fasulet mung janë: këto fasule janë një burim i lartë i ushqyesve duke përfshirë manganin, kaliumin, magnezin, folatet, bakrin, zinkun dhe vitaminat të ndryshme të grupit B. Ato janë gjithashtu një ushqim i plot, me përmbajtje të lartë në proteina, kanisë shte, rezistente dhe fibra dietike. Farat e tyre, të thata, mund të konsumohen të papërpunuara, të gatuara, të plota ose të ndara, të fermentuara ose të grira dhe të bluara në formën e miellit. Për shkak të densitetit të lartë të lëndëve ushqyese, fasulet mung janë konsideruar të dobishme në mbrojtje kundër disa sëmundjeve kronike të lidhura me moshën, duke përfshirë këtu sëmundjet e zemrës, kancerin, diabetin dhe obezitetin. Fasulet mung mund të gjeni në dyqanet Neranzi. Mirë, e keni ndjekur këtu pra edhe rubrikën tonë të përditshme Pazar te Neranzi me produkte fantastike që i gjeni vetëm në rrjetin e dyqaneve Neranzi. Ndërkohë ne vazhdojmë të presim në kubik frutat që do i bashkohen sangris, që ne po ju shpjegojmë se si bëhet. Në fakt zonja Vjollca ja u shpjegoi, është shumë e thjeshtë. Mjafton që të dini gramaturat e duhura. Këtu gjithçka valoj, po unë do ta akulloj dhe do ta lëj çik që të ftohet, ë? Okej. Ndërkohë me që përmenda gramaturat, i japim edhe një herë në ekran për gjithë ata që në këtë verë të nxehtë duan që të kalojnë darka të këndshme duke pirë një sangri fantastike, si bëhet ajo dhe cilat janë gramaturat dhe produkte që futen në brendësitë e saj, i shohim tani në ekran dhe i mësoni, i mbani shënim një herë për gjithmonë për të realizuar sangri, siç quhet ndryshe apo sangrin, që është një pije, siç e tha zonja Vjollca, spanjolle. Për të realizuar sangrin duhen 350 g limona, duhen 600 g portokalli, duhen 400 g pjeshka, 230 g moll, 750 ml ver e kuqe, 120 g sheqer. Përveç kësaj, do përdorni ujë të gazuar, kanellën, vanilje 6 karafila, vanilje 6 karafila. Vanilje. Oh, okay, kanë bërë bashkë. Pra, se kanë vënë presjen. Pra, vanilje 6 karafila. 2 shkopinj kanele, 50 ml pije, konjak, brandy, që të doni ju, do më dhënë, që të keni ju dëshirë, duhet edhe ajo që tashun 500 ml ujtë e gazuar dhe 350 g akull. Të janë përbërësit, vanilje, 6 karafila janë ndara, që po zgatroni dhe ju. Eftohëm dhe shërbeti. Aty ka aromë mjaftushëm, por mund t'i lini dhe pak dy shkopët e kanellës brënda. Pse jo? Tani,
me frutat mbaruan punë. Po thuaj, fol për vetë ti zona po pa, një sekondë. Mjaft se isha mova shumë e madhe. Saq 220 gram moll duhet. Mirë. Hedhim këtu frutat. Hedhim dhe këto të gjitha. Limoni që ka brenda nuk do të lar që të oksidohet. Kemi edhe pisët e limonit në kubikë. Po po patjetër. Tani marrim një lugë. Po, për të përzier. Marr këtë lugën më mirë. Tani këtu do të hedhim ujë të gazuar. Mund të hedhni edhe kështu spray, kështu gjërash, po jo, me ujë të gazuar jeni okay. Pije dhe ëmbël, ajo ujë gazuar është më mirë. I jep atë shijen e gazit, duket interesante. Hedhim edhe këto copat kështu të portokallit. Po, ku lëngoj kemi? Në frigorifer e ke. Aty ku duhet të jetë tu. Aty ku duhet të rrijë gjithmonë akulli. Ku? Në frigorifer, sidomos në verë. Ta marr? Po, merr aty sipër. Okej. Akulli. Mrekulli e vërtet. Ja, hodha. Shko, pjesa e sheqerit pastaj. Ha? Unë i kam lënë në një shije të mesme. Okej, gjithë e cilin të ashtoje. Nuk e dua shumë të ëmbël. Në fakt, pasaj se, unë kam përshtypjen duhet të ndihet... Vera. Vera, a pra. Po i hodhe shumë që qërë pasaj në ndihet vera. Atere bëtë fjalë për shërbet. Dhe një sasi e kaqë, si që është dhënë në monitor, në grafik, është mjaftushëm. Se ju e doni më të ëmbël, pasaj është... është pjesa që ju takon ju, mund të hidhni edhe më shumë sheqer. Nëse jeni, kam fal, kemi harruar të hedhim vanilje, po s'ka gjë. Nëse jeni të mirë ishte të shkop kanelle, shkop vanilje, po nuk e patëm. Nëse jeni të hidhur, edhe doni më shumë sheqer, bëjeni me më shumë sheqer. Ne jemi të ëmbël dhe s'kemi nevojë. Dhe e servirin në për gota. Çfarë gota është? Çfarë gota është do të jetë? Ne mund këto gota kështu. Këto këtu. Këto më kanë. Jo, po çfarë? Do pa kanë. Këtë me këmë të vogël. Si e do? Me këmë të vogël, këmë të madhe, këmë malë i Egjiptit. Me gota ujë. Me gota normalje ujë. Gota këtu ke sa të duash. Pra ne po të vebra? Si e do? Këmë madhe i Egjiptit. Vehem komode dhe me gota ujë. Këmë me tak, këmë batak. Këmë e gdhëndur, këmë pa gdhëndur. Mas në e garushde? E kremi dhe garushde. Pas jau. Ndërkohë të jetë një syë edhe recetës e parë, e cila sigurisht nuk është gati, do akoma. Një nga ato të gjatët. Këto të gjatët të holla, për ta për merak, si gjithmonë si që kemi, se kemi këshu. Për ta zbukuruar mund vini në një fetë limon, portokallë, qëfar të doni, po brënda e kemi gjitha. Ose një fjemente e për shumë, mund të shkonte, apo jo? Po. Nuk i shkonte. Ja, një shkon. Në fakt e shkon. Një kështë, një mente të vogën. Unë nuk kam mente për momentin. Po, varë të ka njërës që së duan menten, mund të jetën këtë unë. Po. Një fje barë. Jo a i barë. Unë e bëjë zjedhjen kështë. Ja. Një fje kanelë, për shumë. Ke aty, pjesërtari. Ja, të kja kanelë, ratë. Po. Ja, edhe një kanelë aty, edhe një kanelë këtu. Dhe? Jemi okej. Dhe ju shioft sa më shumë sangria e bërë vetë. Tani, ne do t'i largojmë këto, më dhënë pjesë më të mabë të sangris. Ka sangri për të tërë pastaj pas emisionit. E pastrojmë pak, se... Jo, me vëmë këtu në këtë pëse i largove t'ja. E u që asë po më pengonte. Jo, më s'pengoj farë. Ka venin e vetë këtu shumë mirë. Shtëpë që këtë vërë edhe garushtën, edhe... Tani, e nëzirën që ka të gjohë? Tani, pritë. Pritë se... Duhet... Sa gjajaku... Sa gjajaku zakonisht është me tre, po këtu është me dy, unë e Albani. Më mirë. Jemi të veçantë,
tani. Siç e thamë, akoma nuk ka përfunduar receta. Shumë vogël ata që sangria, kujdes. Jo, nuk ka përfunduar. Ja kemi marrë dorën të djegurës. Kjo do 35 deri në 40 minuta derisa kjo të bëhet e kuqërremt. Dikush që don ta shijoj me salcë, në një kohë më të vonshme, jo tani, do më të piqet mishi brenda, që ne kur ta presim nga fillimi deri në fund, pjesa e qoftës të jetë e pjekur. A të vendosim? Po. Një tas me kos? Po, ja dhe tasin me këtë. Me tasin me salcë? Me salcë. Që të krijohet pak të vizualisht ideja. Po, ja dhe salcë. E vendosim edhe salcë. Që unë kam përgatitur e kam bërë gati. Ja, të razojmë një qik. Dhe gjithë secili e shion sipas shijes së vet. Mua me thënë të drejtën po pëlqej ka shumë me salcë. Po më... Por, salcën ne mund t'ja hedhim edhe këtu, për shembull 5 minuta që ta përthithim fund, 5 minuta para përfundimit, tani un po bëj vetëm një rën, e hedhim kështu këtu, e vendosim dhe 5 minuta në furr, po jo tani, më vonë, po. Dhe sigurisht merr një shije shumë të mirë, dhe pastaj e servir vetëm me kos. Pra, të dyja këto duan nga një lugë çaj. Jo lugë gjelle për të... Moje po ne, oje, ja. Moje, mos e bojë, mos ka shampe. Shumë bukur. Ja, te kike. Po, në momentin që ajo tjetë e pjekur, edhe këtu një kaps dhe i merë që këtej, i vë në pjatë. Ose mund të avësh bazën me salcë, vendosë të sipër dhe hedhe dhe në qikos në përta. Super, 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 super. Më pëlqen shumë. Të lumë që nduar, Zonja Vjolca. Faleminderit. Dhe bashkë në bashkë. Dërgo, ne do shihemi sërish nesër me Zonjën Vjolca me të tjera receta, por do shkojmë për të parë ofertën e radhës nga Biolab. Të shohim se çkan për ta ofruar sot. Thank you.